Thot, jam një studente dhe në sezon të provimeve janë sëmur me probleme të stomakut, sepse më kanë ndikuar stresi. Si mund të menaxhoj stresin që të mos ndikoj në shëndet? Menaxhimi i stresit mund të bëhet përmes rrugëve ndryshme. Mund të jetë për shembull përmes konsultimit me ndonjë psikolog, psikoterapeut, ndoshta me dikën që ka përvojë, por në kuptim fetar them që në Allah do të më mbështet. Do të marr sebepet e duhura. Duhet që, domthonë, me kuptuar se ajo që ti po do më e kry, realisht nuk bëhet me stres, e para. E dyta, pse po të kap stresi? Nga frika se mos po dështon në problem. Po pikër që ky stres bëhet me dështon në problem. Në qaj që po ik prej saj, realisht po të ndodhë ty. Ashtë të palegjikshme. Që të sejve të nduke përmenë Allah të vare kotala. Nuk unë bërshetë në Allah në qëllë leuale. Nuk e qenë e bindur se atë që Allah e ka caktua e do të ndodhë. Nështë ti e obliguar, onë e aji qdo kush mi marë se bebet. Prandaj, domthon kjo është më rëndësi. E dyta, domthon shoqënia e mirë është më rëndësi. Ku shkarkohesh, rrohesh, rrafeu, biseda, mos e mojnë veti. E treta, mos e mojnë mendën te rezultati. Mbaj mendën te mundi. Shpesh ne duke mbajtur mendën te rezultati e humbëm potencialin dhe vullnetin për mundin. Nëse mundi është më rëndësishëm se rezultati. Qase ai që e dikton rezultatin është mundi dhe jo kundërta. Prandaj ne duhet të fokusohemi tek mundi. Na ka tash këna me lezu. Kjo është njëra obligim jam. Unë tash jam të marr me këtë çështje. Spimoj më atë mua atje apo. Ka të thotë marr me rezultati e çka ndodh, e si do të ndodh, më me që stresosh. Pa i marrë me të tashmën, marrë me momentin, marrë me obligimin e kohës që e ke, ndërsa e ardhmja pastaj është në dorë të Allahut te barekuta.